Allahu bela për 700 mijë mëson në Shqipni. A keni lojë me të mirë për Shqipni? Qashtu në Kosovë. Po të hupta i kanë. Të hupta riniat, shpresat i ka të hupta. Qështu, se këtu ne ka bo 20 vjetë fëmija, u hi në punë, e ka marrë rrogën, ka bo fëmi, ka bo shpi, ka qu jetë, ka pos pushimin, festën, a din, sot 30 vjetë, 40 vjetë, qikat pa martu hiq. Djelë që ashtu. Por më ashpër, ai kritikon vajzat. Jo ty unë po kanë qenë, po s'po e merr kërkush se ai do të më do të më mojt. Qështu. Do të më ble veshën e mothe, hanë e pinë, bën esra beba do të më kqyre. Kush këndon më së mirë ti a mund e din? Qyqja më së mirë ti këndon bu ku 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 ku. Po dolën se janë met, të nere mershin sa dhe shkinat pa martu hiç, thëshin ku ku, bile që kë, që kë, që kë gjura këtu i ka postë katër qika, thëshin vetën qika dhe gjurës pa u martue. Ani, e tash janë mjeturat, pse qashtu? Natën, ditën, kush nuk e di ku po shkon tek po shkon, anë kofe, anë muzikë, anë anë deti, anë rasom, se edhe qështu, ditën e mirë. Deti, deti, do të me shku me burr të vetën, me shku me burr të vetën me nonë. Jo mos me ditë me kush shkoj hiç, tek shkoja, ku shkoja, me ko po rrina. Det ma betej. Jo, jo, në Evropë demokracia nuk e ka ashtu. Do të më martu si njeri, më martu që me lejë, do të më martu për thonë me u rahatu e me bo fëmi, e me bo shpi, e me, e me pos gruaja fjalën fjalë, e burri burr, e mos mos më dal, bu, gruaja mos më më po shkoj valla filan vend, nuk e di ku është hiç, burri po shkoj filan, nuk e di ku është hiç. Det ma betej. Po çfarë po thomë? Hej, kemi marue, të në thësh kemi marue si Grçka, për Greqinë, e na. Ne jemi hi në Evropë, krejt sallamadi. Ja të ma bet. Nuk e di, jo. Këtë në herë, ka pas jetë, ka pas gëzim, me nejtë me kojshi, e me doj, e me vlo, e me motër, e me non, e me këtë. Sot, pisheve theshin këtë në herë, gjermant nuk po dëshin musafere. Na ja shkum gjermanëve. Qështu. Po me sa telefona. Ku të Ku të shkojsh musafir, veç në telefon që atë vir, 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 vir. Tutje Ganiu thotë se nuk po respektohen as mysafiri në mënyrë të duhur, madje ai thotë se edhe dasmat më nuk janë të gëzueshme si më herët. Pa e typën po shkoj musafir kërkun, hiç. Musafir shpi teme jam. Po ha, po pi, po rri, ditën e mirë. Po s'në dek shkoj. Dorsëm në vend që s'bo qarë pa shku se typën shkoj kërkuna, hiç. S'ki që shkon. Se sot kush kështë të erë me hangër, më bo një kohë e në këtërë. S'po do sot musafir. Pa i thirrë që ata familja ngushtë. E morën nusën, do nolën në Vëzhan, do në Batlov, do në Arlan, kush shkon nusja të shpia, fika dhe vetën me 2-3 koshe. A këtë në ka pas dorsëm, ka pas nërë. Dorsëm aty në bo, tetën u hongër kuloqi nusës, të shtunën në shkua. Kanë hongër dorë krushit.